Moderatorja Kiara Tito ishte e ftuara e radhës në një program televiziv. Ajo rrëfyll detaje nga jeta e saj personale, nga marrëdhënia me Luizin, ardhjen në jetë të vajzës Lunës dhe mëmësin. E kam akoma atë dëshirë, edhe pse është herët natyrisht, por do kisha dëshirë të kisha dy vajza t'i vishja bukur. Të parën po që po e vesh, gjithë ditën ri duke e kombinuar, tani pres edhe të dytën, tha Kiara. Po punoni për të dytën? Jo, është një dëshirë e të ardhmes patjetër, u shpreh moderatorja.